Përshëndetje miq. Receta e ditës së sotme do jetë kifle të buta të mbushura me qoftë dhe djath. Receta është e thjeshtë, shumë pak përbërës dhe shumë shije. Pran, kam gjithë përbërësit, filloj me përgatitjen. Fillojmë të përgatisim brumin. Kemi 500 gram miell, i shtojmë një luk çaj kri, një luk çaj sheqer dhe një luk të plot me maja. I përzijmë të gjithë përbërësit e thatë. Hapim një vënd në mes, ku do shtojmë 50 ml vaj ulliri dhe pjesa tjetër me qumësht. Për këtë sasi mielli nevojitet për afërsisht 280 deri në 300 ml qumësht. Të formojmë një brum të butë, jo shumë të fort, e punojmë me duar derisa brumi të bëhet homogen. E vendosim në tas. Si përishtojmë pak vaj ulliri dhe do t'a lëmë të pushojmë për gati 2 orë në ambient të ngrot. Derisa vëllimi i brumit të rritet. Këtu kemi qoftet të gatshme, i skuqim qoftet që t'i kemi gati për të mbushur kiflet tona. Sigurisht kam grirë dhe gati 50 gram djath kaçkavall. Ndërkohë dhe brumi ka rritur vëllimin, e punojmë sërish me dorë. E vendosim në suprin duke shtuar pak miell. E ndajmë në 10 pjesë të barabarta. Pak a shumë sa kulaçkat që bëjmë byrekun. Po thuaj se ajo madhësi është. I rregullojmë kulaçkat të gjitha dhe ti kemi gati për t'i hapur. Kulaçkat i kemi gati, fillojmë me hapjen e tyre. Do t'i hapim në gjërësi gati sa pëllëmaj dorës, por do t'i japim pak gjatësi, pak më t'i gjata. Jo forme rumbullakët. Qoftët dhe djathin i kemi gati, i presim pak nga pjesa e fundit të petës, i shtrojmë një qofte dhe djath kaçkavall. Kaq është. I vendosim në një tavë që e kemi shtruar letër kuzhine. Po në këtë mënyrë do vazhdojmë me petën tjetër. E hapim në formë pak të stërgjatur. I presim pjesën fundore, i vendosim një qofte, djath kaçkavall, i mbledhim rulon dhe i vendosim në tavë. Në këtë mënyrë do vazhdoj me të gjitha petat e ngelura. I vendosim në tavë, si për do si lyejmë me një të verdh veze dhe qumësht. Mund t'i kishim lënë dhe të pushonin për gati një orë, por edhe në këtë moment nuk është problem. Sipër do t'i vendosim fara susami dhe do t'i lëmë të pushonin për gati një orë derisa vëllimi të rritet. Pasi të rritet vëllimi, do t'i vendosim në fur, do t'i pjekim për 30 minuta në 200 gradë. Si e shikoni, janë pjekur, janë tepër të buta, kundërmojnë arome mirë dhe janë perfekte për në punë ose për fëmijët në shkollë. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.